Mi ha cadò il pensia. Fa dire fuori. Ibrahim, qysh është ajo bre me arbainin që shkunën pjakat? Bal dhe lule ma, bal më sjetë të gjatë, bal. Për një me dhe e kom burë se gjithë më pështjelët kalzok? Një me po veta? Po po dhe? Hamsini, ka thonë arbainit, a i ki tri dit më me dhonë hua. Qa, pëshe me qa mirë është ti? Me qa pëshe? Ty fjakat dhe që si e kon kohë në gjemaj labris, fjakat dhe. Në desh, a po të keshë atë? Kur gjëtë keshës ka? Bashkur gjëtë keshës ka? Për në vaktin kur bota u kon bardhëze.